rreth 400.000 denarësh vlera e arit të vjedhur në dy shtëpi në Tetovë, në dy vjedhje ndarës të cilët janë kryer nga persona të panjohur. Sipas informatave të policisë të Tetovës, njëra prej vjedhjeve të Rënda është kryer mbrëm në mes orës 18 deri orën 22 në banesën e RSH 48 vjeçar në rrugën Braqa Miladinovci. Pasi që hajnat me forcë kanë hapur derën hyrse dhe kanë kontrolluar brendin e banesës, kanë marrë 15 copë ari dhe lloje tjera të floririt. Sipas pronarit të kësaj banese, dëmi i kësaj vjedhje është llogaritur rreth 300.000 denar. Vjedhja e dytë ka ndodhur mbrëm në mes orës 19 deri ora 21 në shtëpinë e BK 48 vjeçar që ndodhet në rrugën Ivo Lola Ribar. Edhe në këtë vjedhje hajnat e kanë hapur me forcë derën hyrse dhe kanë marrë 16 lloje të ndryshme të arit, ndërsa vlera e arit është llogaritur rreth 95.000 denar. Policia në të dy vendet ka kryer hetime dhe punon në zbardhjen e plotë të dy vjedhjeve.